që se ka hapur fare, si çfarë po flet, një herë pas. Po me çfarë drejte do vendosë ta gjykoj gjykata e Shkodrës, po gjykata e Shkodrës nuk ekzista më. Gjykata nuk është vetëm gjyqtari, është edhe ndërtesa. Është e lidhur me shumë gjëra, edhe me territorin ku ushtron veterin. Pra nëse veteria e gjykatës përgjithshme tani ushtron Tiranë, me çfarë drejte do mçoj për me bëj gjyqin Vlorë apo në një vend tjetër? Pra, pse kjo është kompetenca e Këshillit Lartë Gjyqësor që ta vendos aq më pak kryetaria? Pra kjo është kjo çfarë po ndodh tani. Kështu që për të mos u zgjatur se si avlen, sepse ne argumentet i kemi zbrazur vazhdimisht dhe kanë rënë në vesh qurdhë dhe praktikisht u kthye në zëdhënëse qeverisë, praktikisht qeveria dhe KLG u bën një, edhe pse janë pushtetet ndara në mënyrë se si u trajtoa këtë çështje. Të paktën ky ishte perceptimi që u bë. Dhe mjafton që lind ky perceptim dhe kjo e zhbën, themi, atë çka ka ndodhur. Pjesa tjetër është, ore dhënat nuk i kanë saktë, më le të nxjerrim më statistikat, sa ka pas njëra, sa ka pas tjetra. Pse si nxjerrim? Sepse unë kam të nxjerra nga sistemi i gjykatave bikoafrikane dhe numri nuk është ky. Dhe këto vazhdojnë të lomotasin për kaq kohë sot është ky numri. Po s'është ai numri. Plus, si se tham, 1080 herë 3, se harron zonja që gjykohet me 3 gjykata apelit, nuk gjykohet me 1, thoj, edhe pse ka kthyer në mënyrë paditshme ndryshimet e gjatë. Unë prandaj të fola me shifra zyrtare, siç foli ajo çfarë, që më korrigjove, më the me 3. Edhe shifra zyrtare nuk dalin.